Reshit e shiut me intensitet të lartë të këtyre ditve kanë krijuar rëshqitje të dhërave në kodër Turila. Për qytetarët e Durrësit kjo situatë nuk është e panjohur. Në mungesë të një investimi afatgjatë, erozioni po shndron dita ditës pamjen e kodrës, duke vënë në pikë pyetje fatin e saj. Rëshqitja e vazhdueshme e dhërave ndikon në përfitimin e situatës. Ndonë se në qershor të vitit 2014, Ministria Mjedisit nisi rehabilitimin e kodrës përmes një investimi me vlerë 240 milion lek, zgjidhja përfundimtare nuk erdhi. Mëshirat e para ngriti krye të njëjti problem, i cili prej më shumë se një dekade përsëritet në mënyrë periodike. Para viteve 90, ky vend ka qenë një park i frekuentuar nga durrësakët. Por për shkak të erozionit, tashmë ai përbën rrezik jo vetëm për qytetarët, por edhe për banorët që kanë ndërtuar shtëpitë tyre në këtë zonë. Njësia vendore mjaftohet me largimin e dhërave nga rruga. Ndërkohë që institucioni përgjegjës, bashkia, vijon të jetë e pafuqishme për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare situatës, e cila përsëritet sa herë që rreshtet me intensitet të lartë sotërojnë në qytetin bregdetar.